Po, ora, veç të larguat dilema rreth vendimit të qeverisë. Vendimi i qeverisë është plotësisht i arsyeshëm, është i ligjshëm, edhe kushdo që ka pretendime apo dyshime mund ngrit procedurat. Tjetër është thirrja për qytetarët, kjo tash mund bopin i deputetit. Është ka gjeron. Po ti mund me thonë për shkak sens diplomatik ose politik. Për shkak se po s'mund me akuzë. Ka implikime, domethënë deputet kanë influencë te votuesit e vet, te qytetarët e vet. Prandaj për një projekt kombëtar, për një projekt transishum për shtetë ndërtim. Po jo, si zoti Dugolli. Ushtria Kosovës. Jenë ndërtim me NATO, zoti Dugolli. Kusht të abrep me NATO? Për shosht modeli NATO. Ndigjo, unë të ndigjova. Mas pari, nuk është të vërtet që asë një shtetë i NATO-s që e ka kundërshtu. A di kush e ka kundërshtu? A di kush e ka kundërshtu? Serbia. Po Serbia ka kundërshtu. Edhe ajo është alarmu. Mos o fyri, mos e Amerika ta ka kundërshtuar. Po nuk është e vërtet, mos spekulo. Pikrisht janë alate tonë, sepse ne s'kemi bërë asgjë. Unë në kuvend kur ka fol një deputet i juaj. Dgjoj. Unë Amerika ka fol me dalin na mund të na. Distancoj prej ti. Dgjoj. Mos o turp na ndikoj. Dgjoj. Isë gjaja ka thon ato pa zguzom i fut në fort. Cilla isë. Stojm pa lipi shtu, ja ku treguin asgjë. Po gjëra se po spekulon edhe mos fol ni Dëgjaj, unë nuk spekuloj. Mos polin, dëgjaj. Nuk spekuloj. Jam shumë se unë nuk jam i vendosjes me spekuluese, se marr me rënë apo me mashtrime. Unë jam shumë i vendosur. Unë jam gamia në vend, ndalo tash, ndalo se ke fjalë gabim. Jo. Unë jam i Selbrisha. Po je. Unë kur kam ardh këtu ku jam, kam ardh përmes një rrugë shumë të pastër, dhe ju kam bërë thirrën kuvend, kur e keni bën atë ligjin për konfiskimet pasurive hetime. E keni bo për 2008-ës, sepse zgudzoni mi bo për 2009-ës, që shojt, ju dhe të vendosja, sepse të gjithë që ka jeni aty, jeni pjesë e vjedhjeve bashkë me unë mikun, e që i keni hetu kur, këta që sot i akuzoni, se pas ka vonë të ndjerë mi mikut, pas ka punësu një shokë, o një mundësi tjetërit ku pasru, dhe gjamirë. Ju jeni ata që zgudzoni me bo ligjin për 99-ës, që shojt, sepse jeni gjithë mërë në hajnisë. Kurse une, Zoti Berisha, akuzë, binderuam të kom thonë midis fëltorës. E ke votën pronë që ofse kjo liqë bëhet. Nga që shori 99, e për mu, për Hysen Berishën, nga Hazreti Ademi ose Adami, e dejte e pirotit e djali. Pik fanë në Sykofsha për zdo fush. Pra, kujdes kur flet me mua, se unë nuk broj, unë nuk jam patriot i partisë. Zoti Dugolli, unë jam patriot i shtetit. Fred, Zoti Berisha, se e replik të dugë. Është akuzë rënd. Akuzë rënd. Se jemi tashtu. Vetëm tani se akuzuar. Dane tashtu, ti po do me dalë për teme, kemu këthyte liga. Jo, po ju dolet, Zoti Berisha. E keni akuzuar një deputetën, prezent teme. Jo, se kemi akuzuar. Po, e qita tjemi mikodim me artinjërit i kuj. Këta po mundohen me eminu formimin e ushtërisë profesioniste me asistent të plot, teknike dhe profesionale të shëbëave, që nga dhëtore 11 e dirin ditën e sotme, që ka fillu me dirin, DBS, sot është ISG, janë tri emrat e institucionit të State Departmentit që ka ofru mbështetjen profesionale dhe teknike me ndërtu projektin fakt. Unë jam kom pasë ndere, asin, përgjësin, Zotë i ka po mërkulli që e kom pasë mundësi me qenë pjesë shumë vepra dhe të mirat kompitem, me qenë një ndër 4 oficerët kryesor, që kemi mbulu 4 fushat misionit forcës, në këtë ekip që ka bë projektin forcat armatosurat të Kosovës. E kemi fillu, të përgjigja lins, pretendimet se cilit, edhe nuk ka shqy të gjuën që pëthun ju, po me ja shqy të mirë të irin e sajtë. Jo. Aja ka pozicion politik, as nuk tha që nuk e ka në regull. Bafil mendimin të jam nuk levizet mandajna. Ti mo e shënim nëse kitë një shka këndër. Dugolli pastaj, e kem fillon me identifikimin e rëziqeve ndaj Kosovës. Për 10 vjeqarë. Edhe të kaluarës. E kemi ndërtu skenarë se si du t'ju përgjigjim aty në rëziqeve. I kemi në analizu forësat që i kemë dhe sa mujmë ju përgjigjë. Jo, vetëm në sëllë, të ushtërisë, për të policisë, të arsimit, të shëndetësisë, bujqisë, gjitha fushat. Kështu ka fillu rishikimi strategjik e sektorit sigurisë. I kemi ndërtu skenarë, kemi analizu kapacitetet, kemi fillu projektin për
analizë se çfarë kapacitete na duhen në krahasim me këto çfarë kemi ndaj rrezikëve që pritem. Dhe kemi ardhur te projekti FAQ. Raporti është dorëzuar në prill, me 8 prill 2014 i nënshkruar nga kryeministri atëshëm në State Department.